Që sa më shkojnë? Ribaj here tamam. Me gërsheta, kështu. Si ato zezaket. Besa kam i shoqe zezake, a di si mi bëne? A thuj ti tha me jërë ti bëj për një dy muj, i muj. Aja i bën kështu të vegjël, a di si i bën perfekte. Nuk e di a lishta në e nuk. Unë s'kam as nevojë me shtu si kam gjatë mi. Mirëmëngjesi, Anusja. Aja tësh, edhe burrë mor vishin, se e ka pas nejtë shpi këtu, me mu, një dy vjetë. E më thotë e Ela, thotë, a të vinë kesh, bo më orë, thotë e kush, do më thonë që më vinë klienta, për me rregullu flokt. I vetë e kështu, station grave kështu, po dhe burrave, ju bëtë, ju bëtë e kështu, nuk di se si i bëtë, komplet si me gërsheta, nuk di se qa bëtë, a i qepte, zi qa bëtë. Edhe burrë vishin të i bo, këtu. Jo më i të shëpër, shyqyr që i të fitu lek. Fitu lek në shkreta me jetu. Po janë ekspertë, ata din me i bo. Edhe, ju bëte, vëjtë e zi sa orë për zotin të ju bo. Më ja fut që në plazh e delsha i kështu. E lësha atë këtu të i bo, të i kry punë. Pa të ardhi marokine, me vu kështu, extension. O zot, a di si i kishte, ma ndoshta se kishte kohë ajo që i rritë të i vu. I kishte tullac i tuar. Tullac, s'kishte flok hiq. Veç se që nga trejnë do flok dop të të këqi. Kishin me të thirë krejt pak. Jam të tmerru kur e kam po. Nuk e di prej aq shumë ishin sforcu puta, kush e di se qa. Ua, dio mio, një shu ja bani kjo se qa i bani jam loj, uj, doli kryti me thonë mendja se i ka flokt. Sa e të bukur. Se si ja vuni, qa i bani, i qepi në për këta flok tjere, ja zi se ja bëte me qepi ajo. Mamma mia. Edhe ja vuni, prap ja. Thash me mend, nuk është çdo gjë ashtu si duket me, po me të marrë në qafa ja kukull, atë ftyrë të bukur e kështu, krytin tullac tu, për zotin. Nuk është çdo gjë si shikoni, Ela i ka tonë vetë, natural, flokët e vetë, për zotin. E tjera qa s'pa bojnë, të vu flokët, tu mu duk bukura.